Ndeshja për Kupën e Shqipërisë është shoqëruar me shumë tension mes tifozëris vlonjate dhe asaj kuksiane, këta të fundit duket se nuk janë kënaqur me rezultatin, edhe pse kishin dominuar pjesën më të madhe të tribunës në këtë ndeshje. Tensionet kanë vijuar edhe pas përfundimit të ndeshjes, kur tifozët kuksian dhe ato të flamurtarit janë konfliktuar në distancë, por jo vetëm. Kjo është panorama e tensionuar mes tifozëve, ku është dashur në shumicën e rasteve ndërhyrja e forcave të shumta të policisë për të qetësuar situatën e ndezur pas përfundimit të ndeshjes. Por ndërsa duhet të qetësonin dhe të largonin tifozërin kuksian, policia nuk ka lejuar të dilnin tifozët vlonjat në një situatë që ishte tashmë agravuar. Këto momente janë shoqëruar dhe me thyrje stolash nga tribuna apo dhe të sinjalistikave rrugore.